Të dashur qytetar, të gjithë ju e dini tashmë se Shqipëria ka mbetur në vend numero për 8 vjet me Edi Ramën në krye të punëve. Dhe kjo është arsyeja e qartë dhe e thjeshtë, përse ne nuk kemi asnjë sukses në asnjë fush, as në ekonomi, as në shëndetësi, as në turizëm dhe as në punësim. Shqiptarët nuk mund të përballojnë më të mbeten në vend numero edhe për 4 vjet të tjera në krye Edi Ramën. Është koha për ndryshim, sepse ata që e lanë Shqipërinë në Baltë për 8 vite nuk mund ta çojnë atë drejt suksesit. Rama, 8 vite më parë, ndonë se premtoj taksim të ndershëm dhe ullet taksash për 97% shqiptarve, a i realisht bëri të kundërtën, i rriti taksat për gjithë ne. Rama rriti taksat për gjithë shqiptarët që marrin një rrogë më të lartë se 300.000 lekë të vjetra në muaj. Dhe tani, 2 muaj para zgjedhjeve, përsëri Rama nuk tërhiqet nga taksimi vrastar progresiv, por premton të vazhdoj të taksoj në të njëtën masë të gjithë ata që marrin një pagë më të lartë se 400.000 lekë të vjetra në muaj. Taksat e rritura, keq menaxhimi dhe abuzivizmi na ka kushtuar të gjithë ne shumë rënd. Në 8 vite të gjithë qytetarët shqiptar paguan 3 miliard euro taksa shtesë. Në 8 vite u ngarkuam në kurrizin ton me 3.2 miliard euro borx shtesë. Në 8 vite paratë e taksave tona të djeshës ton shkuan për PPP, lukse zyrash dhe tendera pagare. Të dashur miq, Lulzim Basha dhe Partia Demokratike kanë një plan serios pune për të nxjerrë Shqipërinë dhe ekonominë tonë nga gremina ku e ka rrokullisur Edi Rama dhe për të ndërtuar të gjithë bashkarisht një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët shqiptar. Më 25 prill, Rama do të humbas dhe Shqipëria do të fitoj. Lulzim Basha dhe Partia Demokratike pas 25 prillit angazhohen të ulin taksat për gjithë shqiptarët dhe do të aplikojmë taksën e sheshtë që jep frymë familjeve, bizneseve dhe rritje ekonomike. Më shumë para do të mbeten në xhepat e shqiptarëve dhe më shumë vende pune do të hapen nga parat që do të kursejnë bizneset nga ulja e taksave. Prandaj të dashur miq, me votën tuaj të 25 prillit, një gjë është e sigurt: ju do të fitoni, do të fitojë ekonomia, do të fitojë Shqipëria. Faleminderit.